Bosi i mashtrimeve me call centerat, Amant Josifi, vjen të jetë personazh në media dhe organizatat ndërkombëtare. Spanja pak ditë më parë lëshoi një urdhër arresti për të, pasi kërkohet për mashtrime me vlerë miliona euro përmes kriptomonedhave. Lidhur me të shkuarën e tij, ka shkruar një artikull projekti për raportimin e korrupsionit dhe krimit organizuar, OCCRP. Në artikull theksohet se Amant Josifi është një ish zyrtar i lartë i qeverisë shqiptare. Pashtu përmenden lidhjet e tij me Olta Gjaxhkën dhe Olsi Ramën, vëllane e kryeministrit. Spanja ka lëshuar një urdhër arresti për një ish zyrtar të lartë qeveritar në Shqipëri, i ekspozuar nga OCCRP si pronari një qendre telefonike, që dyshohet se mashtronte viktimat në mbar botën, duke i drejtuar në investime të rreme. Amant Josifi, ish këshilltari i Ministrisë së Mbrojtjes së Shqipërisë me lidhje të ngushta biznesi me vëllain e kryeministrit Edi Rama, akuzohet për mashtrim dhe antarësim në një organizatë kriminale, sipas një burimi pranë hetimeve të policisë në Spanjë, thekson OCCRP. Sipas artikullit, organizata e ka denoncuar më herët veprimtarinë e tij kriminale dhe kjo solli më pas largimin nga funksioni në ministri. Në artikull përmendet edhe nëna e tij. Vet pamfleti e ka denoncuar se ajo është drejtoresha e administratës publike. Josifi, i cili ka mohuar në të kaluarën se qendra e tij kishte ndonjë lidhje me mashtrimin, u largua nga puna e tij në qeveri, më njëherë pas publikimit të historisë së OCCRP. Nëna e tij, Pranvera Strakosha, ka një pozitë të spikatur në Shqipëri si kryesuese e një organi që mbikëqyr shërbimin civil shqiptar, thekson artikulli. Mëtej tregohet se si SPAK dhe policia po mbrojnë Josifin. Në artikull thuhet se autoritetet gjithashtu refuzuan të përgjigjen pyetjeve të shumta nga OCCRP, duke thënë se ishte e pamundur të jepeshin detaje për njerëzit të shpallur në kërkim për shkak të sekretit hetimor. Vetëm pasi një gazetar bëri 3 kërkesa në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, SPAK, dhe 2 në polici, prokurorët lëshuan një deklaratë ku konfirmonin se Spanja kishte lëshuar një urdhër për Josifin. Ata theksuan se urdhri nuk ishte lëshuar nga Shqipëria, por shtuan. Përderisa një shtetas shqiptar kërkohet ndërkombëtarisht nga autoritetet e huaja, ai person kërkohet patjetër në Shqipëri. Policia nuk ju përgjigj pyetjeve të OCCRP-s se çfarë po bëhet për gjurmimin e Josifit, thekson artikulli. Në një seri të koordinuar bastisjesh në të gjithë Evropën më 8 dhe 9 nëntor, policia nga shumë vende, duke përfshirë Gjermaninë dhe Spanjën, arrestuan të paktën 4 persona dhe mbyllën 15 qendra telefonike në Shqipëri, Bullgari, Gjorgji, Maqedoninë e Veriut dhe Ukrainë. Dy nga partnerët e biznesit të Josifit në Shqipëri, Bernardo Saraçaj dhe Erindi Pyshqyli, u arrestuan dhe pritet të ekstradohen në Spanjë, vijohet mëtej. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.